fakti që Edi Rama sot ka prodhuar skandalin më të ri dhe të padigjuar në botën e real estate-it mbase askund. Ka shërbyer një tokë pyll që është në kartel, e cila është në zonën e Draçit në Kep Nerodonit, rreth 275.000 metra truall, i cili rezulton të jetë blerë, po edhe kjo nuk rezulton që është blerë, sepse rezulton ende i pashlyer ky detyrim, në vlerën ky truall 320.000 euro, dhe befas një mrekulli ka bërë që brenda 56 ditësh, brenda 60 ditësh, kjo tokë të rivlerësohet në vlerën 26 milion euro. Nga një vlerësues, jo që është bërë një hipotekë me këtë pagesën që bëhet, nga një vlerësues është bërë. Jo, se nuk do paguajnë taksa ato detyrime ndaj shtetit, jo. Asgjë, pra, thjesht njëri ka shkruar që kjo bën kaq. Por gjysma e kësaj toke, më pas, është përdorur për të shkëmbyer për të marrë licencën, për ta hequr nga kompania Star që kishte licencën e kazinos, ke hoteli me 5 hyje, ke Kulla Air Albania, dhe për ta marrë në kontroll një prestanome i Olsi Ramës, që është faktuar përmes lidhjes së tij, që nuk ka një njeri në Tiranë, një